Kishat e sotme në botë thonë se edhe ato besojnë në Trinitet. Tre të shenjtët, Ati, Biri dhe Fryma e Shenjtë, janë një Perëndi. A nuk vjen fjala Trinitet nga ky fakt që një Perëndi luan tre role? Do të thotë që i njëjti Perëndi luan rolin e Atit, të Birit dhe të Frymës së Shenjtë, por epoka kur ai kryen secilin rol është e ndryshme. Sot të marrim pak kohë për ta kuptuar qartë këtë çështje. Në këtë epokë, kur themi, ne falemi në emër të Krishtit Ahnsahnghong, disa njerëz hidhen dhe na shpifin. Ajo kish nuk beson te Jezusi. A nuk është ajo një kish e çuditshme? Ata na shpifin me këto lloje pyetjesh. Pavarësisht se çfarë ndodh, duhet të ndjekim mësimet e Biblës dhe të profetëve. Në Mateu kapitulli 28, Jezusi na urdhëroi të shkojmë, të bëjmë dishepuj nga të gjitha kombet dhe t'i pagëzojmë ata. Kjo është ajo që duhet të bëjmë së pari. Çfarë na urdhëroi Jezusi për pagëzimin? Pagëzoni ata në emër të Atit, të Birit dhe të Frymës së Shenjtë. Atëherë, duhet të dim kush është Perëndia atë, apo jo? Gjithashtu, a nuk duhet të dim kush ka punuar si Perëndia Bir? Në të njëjtën mënyrë, a nuk duhet të dim rreth Perëndisë Frymës së Shenjtë? Kur dim emrat e tyre, a nuk mund të pagëzohemi në emrat e tyre, duke thënë Amen? Për këtë arsye, Perëndia e ka ndriçuar njerëzimin për emrin e Perëndisë shpëtimtar në çdo epokë, nga Adami deri në fund të botës. Le të shohim Isaia kapitulli 43, vargu 11. Unë jam Zoti dhe përveç meje nuk ka shpëtimtar tjetër. A ka shpëtimtar tjetër përveç Perëndisë Jehova? Jo. Sot mund t'i pyesim ata që besojnë te Jezusi. Këtu Bibla thotë se nuk ka shpëtimtar tjetër përveç Jehovait. Pse besoni te Jezusi? Ata nuk mund të përgjigjen. Ata nuk din ta shpjegojnë këtë. Kjo vjen nga padia për të mos kuptuar Trinitetin. Marrëdhënien midis Perëndisë atë Jehova, Perëndisë Birit Jezus dhe Perëndisë Frymës së Shenjtë. Profeti Isaia dëshmoi qartë se Perëndia Jehova shpalli: Unë jam Zoti dhe përveç meje nuk ka shpëtimtar tjetër. Pse është kështu? Në cilin shekull jetoi profeti Isaia? Midis tre periudhave, ai jetoi në epokën e Atit. Në epokën e Atit, Perëndia nuk i lejoi njerëzit asnjë emër tjetër përveç Jehovait si emër të shpëtimtarit. Megjithatë, 2000 vjet më parë, Perëndia erdhi në tokë në mish si fëmijë sipas profecisë së Biblës. Le të shohim Isaia, kapitulli 9, vargu 6. Sepse na ka lindur një fëmijë, një djalë na është dhënë. Mbi supet e tij do të mbështetet perandoria dhe do të quhet Këshilltari i Admirueshëm, Perëndi i Fuqishëm, Atë i Përjetshëm, Princ i Paqes. A nuk tregon shpreha Atë i Përjetshëm frymërisht Perëndin Jehova? Si po vjen Perëndia Jehova? Kur thuhet se ai do të vijë në këtë tokë si fëmijë, a nuk do të thotë që ai do të vijë në këtë tokë në mish? Është profetizuar që Perëndia Jehova do të vinte në mish. Edhe pse ai do të vijë në këtë tokë si fëmijë, ai është Ati ynë shpirtëror që jeton përgjithmonë. Ai erdhi në mish 2000 vite më parë në Betlehem me emrin Jezus. Kur Perëndia Jehova u shfaq në këtë tokë, duke e ndryshuar emrin e tij në Jezus, cila epokë filloi që nga ai moment? Epoka e Birit filloi. Pastaj, le të shohim te Veprat e Apostujve kapitulli 4 për të mësuar rreth shpëtimtarit në epokën e Birit. Le të shohim te Veprat e Apostujve kapitulli 4, vargu 11. Ky është guri që ju, ndërtuesit, e hodhët poshtë dhe që u bë guri i qoshes. Dhe në asnjë tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve dhe me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Në Isaia kapitulli 43, vargu 11 është shkruar: Unë jam Zoti dhe përveç meje nuk ka shpëtimtar tjetër.
Në Veprat e Apostujve, kapitulli 4, vargu 11, është shkruar: Nuk ka emër tjetër me të cilin duhet të shpëtohemi, përveç Jezusit. Kur Perëndia Jehova lindi në tokë si fëmijë, erdhi me një emër të ri, Jezus. Megjithatë, Perëndia Jehova dhe Jezu Krishti janë i njëjti Perëndi. Ata nuk janë kurrë të ndryshëm. A nuk është kjo arsyeja pse është shënuar qartë te Veprat e Apostujve, kapitulli 4, nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve dhe me anë të cilit duhet të shpëtohemi? Prandaj, a nuk duhet ta dimë edhe emrin e frymës së shenjtë që të pagëzojmë të gjitha kombet në emër të Atit, të Birit dhe të frymës së shenjtë? Atëherë, cili është emri i frymës së shenjtë? Është shkruar në Bibël. Le të shohim të Zbulesa kapitulli 3, vargu 11. Ja, unë vi shpejt, mbaje fort atë që ke, që të mos të marrë ndokush kurorën tënde. Kush fiton do ta bëj shtyllë në tempullin e Perëndis tim, dhe ai nuk do të dalë më përjashta. Dhe do të shkruaj mbi të emrin e Perëndis tim dhe emrin e qytetit të Perëndis tim, të Jeruzalemit të ri, që zbret nga qielli nga Perëndia im, dhe emrin tim të ri. Për kë i referohet unë këtu? Në Zbulesën, kapitulli 1, vargu 1, është shkruar se kjo është zbulesa nga Jezu Krishti. Emri i ri i Jezusit duhet të dalë. Emri i ri i Perëndis Jehova ishte Jezusi. Atëherë, mund ta kuptojmë se emri i ri i Jezusit nuk mund të jetë kurrë Jezusi. Emri i fundit që mbetet është ai i frymës së shenjtë dhe duhet të jetë një emër tjetër.